Përshëndetje, zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio i Infomagazinës tu Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe jemi ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që e shënuan ditën. Kryetari i LDK-s Isa Mustafa në vizitë tek familja Rugova, pasi doli nga rezidenca i nuk dha përgjigje. Përse shkoi atje? Mustafa i tha Klan Kosovës se nuk është në zor të përgjigjet. Përse e bëri vizitën? Albin Kurti u regjistrua si deputet i legislaturës e 6 të kuvendit të Kosovës, pasi e bëri këtë i nominuari për kryeministin nga vetëvendosi. Tha se ka mbështetjen e ndërkombëtarëve dhe si pas ti është shumë i mundshëm në koalicion me LDK-n. Policia e Kosovës ka nisur hetimin e rastit të grafiteve kërcënuese ndaj presidentit Hashim Thaçi, kryetarit të Prishtinës Shpend Ahmeti, deputetit e vetëvendosur Albin Kurti dhe kreut të Bashkisë Islame të Kosovës Naim Tërnava. Zonja zotri, sot në Infomagazin do kemi ballafaqimin e dy deputeteve të kuvendit të Kosovës, zonja Blerta Deliu, deputete e Partisë Demokratike të Kosovës, do jetë përballë Hykmet e Bajramit, pra zonjës Bajrami nga Lidhja Demokratike e Kosovës, në fokus seanca konstitutive e kuvendit të Kosovës që pritet të zhvillohet të enten. Edicionin e sot në Infomagazinës e nisim me një lajm ekskluziv që flet për vizitën e kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, njëkohësisht kryeministit në detyrë Isa Mustafa, që e kishte bërë tek familja e presidentit të ndjer Ibrahim Rugova, një vizit e pa paralajmëruar që është zhvilluar pra gjatë mëngjesit të sotëm, ashtu si që dëshmojnë edhe pamjet e operatorve të Klan Kosovës. Ky është momenti i daljes së kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës. A mos më tregu cila është arsyeja e vizitës? Pse më tregu ti çfarë zore kam? Pra në këtë moment, Isa Mustafa thot se nuk ka zor t'i përgjigjet pse ka bërë një vizit të tillë. Kujtojmë, zonja zotri, se pak ditë më parë në vizit të kë familja prezidentit të djerë, Ibrahim Rugova ishte edhe i nominuar i për kryeministrën nga radhët e koalicionit PAN, Ramush Haradina, i cili në dalje atë botë pati deklaruar se ka shkuar në një vizit për të mbështetur, në një vizit që e kishte bërë shpesh herë pra tek familja Rugova, gjë që kishte shkaktuar goxha shumë një debat të madh për arsyen pra të vizitës së Ramush Haradinajt tek rezidenca e presidentit të ndjer Ibrahim Rugova, kur ka takuar pra deputetën Teuta Rugova. Nuk ka ndonjë detaj tjetër përpos kësaj deklarate të kryetarit të Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, se përse është zhvilluar pra takimi dhe cili ka qenë qëndrimi i familjes Rugova i shpalosur pra në takimin që ka zhvilluar me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, njëkohësisht kryeministrin në detyrë të vendit. Nga ky lajm ne do shkojmë tek kuvendi i Kosovës, atje ku duket se janë diku rreth 119 deputet që janë regjistruar për legislaturën e 6 të kuvendit të Kosovës. Sot këtë e ka bërë Albin Kurti, nominuari për kryeministër nga radhë e koalicionit, në fakt nga radhë të lëvizjes vetëvendosje, i cili është deklaruar për mediat edhe për mbështetjen ndërkombëtare, por për një koalicion të mundshëm me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Regjistrimin e kanë bërë edhe disa deputet të tjerë pra të legislaturës së 6 të kuvendit të Kosovës. Do të shkojmë me kronikën e Dibranit Strefit për të mësuar detajet holësishme. Ora 9 të gjeti në hollin e kuvendit, këtu kandidati për kryeministër i vetëvendosjes erdhi për të regjistruar si deputet. Pasi e kreu këtë procedurë, Albin Kurti nuk e la pa i komentuar edhe takimet me ambasadorët e huaj. Tha se tani më nuk ka kundërshtim për një qeverisje të partisë së tij nga ndërkombëtarët. Në vitin 2014 ka pasur edhe kritere shtesë për qeverisjen e vetëvendosjes përveç votave. Tashmë mund të thuhet që nuk ekzistojnë kritere të tilla, ne trajtohemi të gjithë në mënyrë të barabartë dhe kushdo që e formon shumicën parlamentare prej 6 deputetëve do të krijoj qeverinë e cila do të pranohet e do të mbështetet nga faktorët ndërkombëtar. Kurti foli edhe për një koalicion të mundshëm me LDK-n. Tha se ka pasur takime me këtë parti, por që nuk janë të mjaftueshme, ndërkohë që shtoi se këto takime do të intensifikohen pas 3 gushtit. Por ajo që mund të them tani është se unë besoj se është i mundshëm një dakordim programor, një platforme për bashkët qeverisë. Ish kryetari i vetëvendosjes e quajti të pandershme mënyrën se si koalicioni PAN po tenton ta bëjë qeverinë.
por se kjo gjë do të bëhet, nuk e ka asnjë dyshim me Emri Krasniqi i PDK-s që u regjistrua si deputet. Ne kemi mbështetjen e mjaftueshme për ta votuar edhe qeverinë, për ta konstituar edhe kuvendin, dhe besojmë që gjithçka do të shkojë dhe do të rrjedhë në mënyrën më të mirë të mundshme. Madje sipas tij, kjo çështje është kryer shumë herët. Kur i kemi thënë para 3-4 javëve se çështja e kryer me puna e mbështetjes mjaftueshme për votimin e qeverisë ka qenë e kryer. Dhe nuk është se ka ndodhur diçka në 2-3 javët e fundit më e re. Krasniqi nuk dha më shumë detaje për ndonjë takim me listën serbe, por shtoi se ata patjetër do të jenë në qeveri. Nën kryetari i PDK-s nuk tregoi se kush do të jetë kandidat për kryetar të kuvendit nga kjo parti, vetëm tha se ka disponim që kandidat për këtë post të jetë Kadri Veseli. Politike, në fokus me seancën e kuvendit të Kosovës, do i trajtojmë pas pak në debati me zonën Blerë Tadeliu dhe zonën Hykmete Bajrami. Vjojmë tutje dhe flasim për zhvillime tjera. Deputete e Levizis Vetëvendosje, Donika Kadha Bojupi, ka thënë se kriza energjetike është planifikuar vit pas viti nga pushtetarët me qëllim të rritjes së importit me mafin energjike në rajon, kryesisht me njerëz nga Serbia, siç është situar ajo vit pas viti që qenë shkaktar të krimit e avarive të ndryshme me qëllim të rritjes e importit të energjisë elektrike, duke marrë parasysh se janë të lidhur me mafian energjetike në rajon, kryesisht me njerëz që vinë nga Serbia dhe me bizneset të pista për cilave po përfitojnë këta vetë. Si pasaj kjo gjendë është krijuar për të tërhequr vëmendje nga çështjet politike, ajo shtoi se ka të dhëna që njerëz politikës kanë ndërtuar shtëpi fiktive ilegale me qëllim të përfitimit nga shpronësimi. Edhe kryeministri në detyrë Isa Mustafa zhvilloi sot një takim pune me ministrin e mjedisit dhe planifikimit hapësinor Ferhat Shalën, ministrin e zhvillimit ekonomik Blerand Stavilezi dhe drejtorin e KEKO-t Arben Gjukaj, ku është diskutuar për tejkalimin e vështirësive me cilat pritet ballafaqohet vendi për prodhimin e energjisë elektrike. Barcit e këtyre institucioneve u zotuan se do të përshpejtojnë gjitha veprimet në fush veprimin e tyre për të adresuar dhe zgjidhur sa më shpejt gjitha problemet në mënyrë që pengesat pronësore dhe të ndërtime pa leje në teren të mos vënë në rrezik prodhimin e energjisë elektrike. Pritet që qytetarët, cilët kanë pronë në atë pjesë, bashkëpunojnë me KEKO-n dhe institucionet shtetërore për të hapur rrugë që vendit mos vjen në rrezik rreth energjisë elektrike, duke përfituar gjithë të drejtat që atyre u takojnë. Prandaj pengesat e përkohshme vetëm sa mund dëmtojnë vendin dhe të krijojnë obligime të paparashikueshme të importit të energjisë elektrike, thuhet më tutje në komunikatën që është dërguar lidhur me këtë takim, ku në fokus ka qenë çështja e KEKO-t. E në një zhvillim tjetër, policia e Kosovës ka nisur hetimin e rastit të grafiteve kërcënuese ndaj presidentit Hashim Thaçi, kryetarit të Prishtinës Shpend Ahmeti, deputetit të Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti dhe kreu të Bashkisë Islame Naim Tërnava. Sikur që shihet edhe në pamje hetuesit e policisë po kryenin hetimet në vendin e ngjarjes, ndërkohë grafitet janë shkruar në muret e Fakultetit Filozofik të UPS. Siç besohet gjatë natës, lajmi është konfirmuar nga zëdhënësi i policisë Kosovës për rajonin e Prishtinës Agron Borovci. Sipas tij, policia aktualisht po trajton rastin dhe po punon për të sqaruar dhe ndriçuar rrethanat e këtij rasti. Borovci sqaroi se policia po bashkëpunon me prokurorin e shtetit për veprimet e mëtejshme hetimore lidhur me rastin. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetari i Prishtinës Shpend Ahmeti, si dhe kreu i Bikut Naim Tërnava, janë kërcuar me vdekje nëpërmjet grafiteve. Persona ende të panjohur kanë shkruar grafite me porosi kërcënuese dhe me vdekje në muret e Fakultetit të Filologjisë. Për në temë të informacionit, flasim për Institutin Demokratik të Kosovës, si të përmjet një konferenze kanë zjerë në si përfaqe disa të dhëna të rëndësishme. Një nga to është edhe se institucionet lokale, por edhe ato qendrore, nuk po marrin parasysh shqyrtimin e rekomandimeve të auditorit të përgjithshëm. Detajet nga kronika. Institucionet qendrore dhe lokale nuk kanë vullnet politik për shqyrtimin e rekomandimeve të auditorit të përgjithshëm. Kështu u thanë një analist e raporteve të auditimit mbi shkelën e prokurim publik të publikuar nga Instituti Demokratik i Kosovës. Në të thuhet se vetëm 34% e të gjeturave të auditorit janë në zbatim nga institucionet. Në nivelin qëndror, vetëm 31% të rekomandimeve nga viti para prakë janë zbatuar plotësisht, nësa 35% të rekomandimeve nuk janë adresuar fare.
sal përket nivellit lokal, vetëm 25% të rekomandimeve të ZKA për vitin 2015 janë të zbatuar kryesisht, dërsa 40% të rekomandimeve nuk janë adresuar. Niveli lokal ka më shumë të shprehur problemin lidhur me vlerësimin e tenderve dhe shmangjen e procedurave, ndërsa niveli qendror ka të shprehur problemin e menaxhimit të kontratave. Në 2016, komunat me më së paku gjetjet e evidentuara në prokurim publik janë Juniku, Suareka dhe Zobim Potoku, ndërsa komunat me më së shumti gjetje janë Gjakova, Ferizaj dhe Prishtina. Këto të fundit fillojnë edhe numrin më të madh të prokurimeve publike në nivel lokal. Sa i përket institucioneve qendrore, ministrit me mesepaku gjetjet e evidentuara në prokurim publik, janë Ministria e Integrimeve Evropiane, Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale dhe Ministria e Tregtisë dhe Industrisë. Ndërsa ministrit me mesë shumë të gjetje janë ajo e punëve të brendshme, Ministria e Administratës Publike, Ministria e Arsimit, Ministria e Infrastrukturës dhe ajo e Mjedisit. Si pas Artan Sanhasit, shumë prej rekomandimeve të auditorit përsëriten nga vitin e vetë. Kemi brejtë që ka mungesë në vendit politik që gjetjet të përsëritet. Dhe mungesë apo vendit politik shkakton që të mos rregullohen ato tema që përsëritet nga vitin e vetë. Gjithashtu, KDI kërkojnë nga institucionet si Kuvendi i Kosovës dhe Asambletë Komunale që të marrin në përgjegjësi politike, zyrtarët të cilët raportojnë në këto trupa. Me shoqërinë civile mbesim më tutje po flasim për institutin GAP, cilët kanë nxjerrë në sipërfaqes rreth 30% e buxhetit të shtetit që shkon për subvencione nuk është i rregulluar me licilat janë rekomandime të tjera marrin vesh nga kronika në vazhdim. Afër 30% e buxhetit të shtetit shkon për subvencione e megjithatë nuk ka një ligj që i rregullon ato. Për këtë arsye të martën u organizua debat me përfaqësues të institucioneve publike dhe shoqërisë civile lidhur me rregullimin e ndarjes së donacioneve në nivel lokal dhe qendror. Instituti GAP prezantoi një analizë me anë të së cilës u treguan mangësitë që po përcjellin këtë fushë. Shumë komuna nuk obligojnë shpalljen për thirrje për subvencionim. Ne besojmë që është diçka që duhet bëhet. Ka komisione vlerësuese në të gjitha komunat, mirë po këto komisione vlerësuese në shumicën prej tyre përbëhen prej zyrtarëve të komunës dhe drejtorive përkatëse. Rallë herë përmendet që ndoshta dhe shoqëria civile të pjesë. Si pas këtij instituti, mungesa e legjislacionit adekuat po bën që kjo kategori e parave të përfundoj duke i shërbyer grupeve të ngushta të interesit. Shpesoj që kjo apo do të jetë vetëm një raport i rrallës, po do të mirë pak më seriozisht. Sepse në fund fundi kësë asie e pare dhe së asie e madhe të lovave, e cila përshme të shpëndava për kategorive të cilat janë në nevoj, qëfar do lojë transparentës e mangët, automatikisht që në ngritjen e percepcionit të qëtëtarët të Kosovës për Rusia. Por në Ministrinë e Financave po thonë se në muajt e ardhshëm do të punojnë për krijimin e një rregulloreje nacionale që do të ndihmojë institucionet në ndarjen e subvencioneve. Do të besoj që defektet dhe i paracitura në këtë fushë janë pasoj kryesore i mungesës së rregullorës nacionale që rëndon në fushë. Dhe besoj që me eksistencën i saj rregullore shumë të aktorë të dhejnë të të parandajon në shqipë. Specifikisht, kjo rregullore, sipas Elmazit, do të ketë kritere bazë transparencën, kufirin maksimal dhe qartësimin e terminologjisë në këtë fushë. Zëvendës presidenti i Shtetëve të Bashkuara të Amerikës Mike Pence është pritur që gjatorëve të pasdites të arrijë për vizitë dyditore në Maldzi me ftesë të kryeministrit të atjeshëm Duško Markovic. Zyrtari i lartë amerikan në Podgoricë do të merë pjesë në samitin e kartës së Adriatikut, i cili kësaj radhe bashkë organizohet nga Maqedonia dhe Mali i Zi. Për në kryeqytetit Malazez ka udhëtuar sot edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili në marginat e samitit do të takohet më zëvendësin e Donald Trump. Po stashit, pjesë e këti samiti, pritet jenë edhe krerët e Shqipëris, Bosnjë-Hercegovinës, Kroacis, Maqedonis, Serbis dhe Slovenis.
Ishtë prezidenti i Serbisë Boris Tadić și ka thënë prezidentit aktual të këtij vendi Aleksandar Vučićit që Kosovës ja jap një ulse në Kombet të Bashkuara pa njohjen formale të saj. Këto komente të ishtë kryetarit Serbisë erdhën pas iniciativës së Vučićit për dialog të brendshëm për Kosovën. Tadić duke e këshilluar prezidentin aktual të këtij vendi që Kosovës t'i asiguroj një ulse në Kombet të Bashkuara e sugjeroi atë që të merë përgjegjësinë për një hap të tillë. Ndërkohë, projekti i ndarjes e Kosovës përbën një zgjidhje jo kreative dhe është treguar se qeverinë e Serbisë ka njerëz të vjetër me zgjidhje të vjetra. Kështu ka deklaruar drejtoresha organizatës Lëvizja Evropiane Serbe, Rada Trajković. Ajo në BN22 ka deklaruar se është qartë se nuk ka patur ndryshime dhe nuk ka rënë maskat dhe se nuk është e vërtetë se qeveria është pro-evropiane. Zgjidhje të tilla, si ajo që e paraqiti edhe zëvendës kryeministri dhe ministri jashtëm Ivica Dačić, çojnë në destabilizimin jo vetëm të serbëve dhe Serbisë, por të gjithë rajonit. Kryediplomati serb në një shkrim të publikuar një ditë më parë të përditshmën serbe Blic ka theksuar se ndarja e Kosovës është mënyra më e mirë për të dhënë fund armiqësisë mes shqiptarëve dhe serbëve. Zona zotri, shkputemi nga rjedha informacionit për të pasuar më tutje me debatin. Në studio zonja Hykmete Bajrami do jetë përballë zonës Blerta Deliu në fokus seanca konstituive e kuvendit të Kosovës, gjitha zhvillimet politike që e preokupojnë PDK-n ose PAN-in dhe LAN si koalicione të ndryshme para një dite shumë të rëndësishme për Kosovën që pritet të jetë e entja, kur do duhet të konstituohet kuvendi i Kosovës, më pastaj nuk dihet nëse do bëhet edhe qeveria e vendit. Ne po transmetojmë drejt për drejt edhe në Facebook, edhe në Klan Kosova.tv, pyetjet dhe komentet tuaja janë të mirë se ardhura. Qëndroni edhe më tutje me Info Magazin. Rikthehemi drejt për drejt në studio në Info Magazinës. Faleminderit për regjin për paralajmërimin. Ne jemi drejt për drejt në debatin studio në fokus zhvillimet politike. Kuvendi i Kosovës, seanca konstituive të entës nga pikë vështrimi i Lidhjes Demokratike të Kosovës, por edhe i Partisë Demokratike të Kosovës në pyetjen 1 milionshe, ai ka numrat ose jo. Po besoj edhe gjitha pjesët tjera me zonën Blerta Deliu, deputete zgjedhur tashmë edhe regjistruar e kuvendit të Kosovës nga PDK-ja, zonja Deliu, mirë se erdhën në studio. Mirë se erdhën, faleminderit. Zonja Hykmete Bajrami, njëkohësisht deputete e zgjedhur e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe ministren edhe tyr, zonja Bajrami, mirë se erdhën në studio. Mirë se erdhën, faleminderit. Me që është lajmi i ditës, po besoj edhe vizita që kryeministrin edhe tyr, por edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës e kishte bërë tek familja e presidentit të ndjetë, do dua një koment fillimisht të marrë nga ju, zonja Bajrami, si vlerësoni vizitën e zotit Mustafa, nuk u deklarua shumë për media, e menjëherë pasi doli tek zonja Teuta Rugova, është një përpjekje në fakt për ta bindur që të rikthehet në Lidhjen Demokratike të Kosovës me mbështetje në votë, ose si e vlerësoni ju? Tani, unë jam taku dje me kryeministrin, sot nuk kam pasur takime dhe nuk e di... Nuk pak mund... momente më pare, kemi të regjistruar plane, nuk po që zëzim. Dhe më thanë thjesht atë çfarë kam pa në media dhe kam pa që është një vizit, besoj që është zhvillim komplet i natyrshëm për shkak së tafërsis, Lidhja Demokratike Kosovës, ju dini, presidenti historik është themelues i saj, dhe në fakt zyrtarët e lartë, po zyrtarët të gjitha niveleve të partisë kanë relacione shumë të afërta me pjesëtarët e familjes Rugova, besoj që është një zhvillim krejtësisht i natyrshëm. Nuk mund të quhet vizitë për ta kthyer ose për ta mbështetur me votë, sepse Teuta Rugova është në Lidhjen Demokratike të Kosovës, ajo nuk është deklaruar asnjëherë që është larguar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Por kështu shfaqen mbështetje për zotin Haradina më herët. Gjithashtu, postimi i saj fundit, domethënë, pavarësisht mbështetjes që ajo ka kërkuar edhe prej të tjerëve, postimi i saj fundit tregon që ajo, domethënë, do të votojë sipas vendim organeve vendimtarëse të partisë. Nuk mund të interpretohet si një tentim që zoti Mustafa ta bindë që të qëndrojë unik, po e quaj kështu me grupin ose me koalicionin? Unë besoj që sido që mund të interpretohet, është komplet më e natyrshme, është vizita e zotit Mustafa në familjen Rugova, sesa vizita e zotit Haradinaj në familjen Rugova. Kryetari i partisë ka për obligim, besoj, për ta mbajtur grupin unik dhe gjithashtu për të hequr ndoshta të gjitha spekulimet dhe dyshimet, fjalët dhe deklaratat do të shat shpeshherë edhe të pavërteta, të cilat në një farë mënyre mund të ta kenë dëmtu edhe vetë Teuta Rugovën, po dhe familjen e saj.
Zonë Deliu, një koment për këtë vizit të zotit Mustafa. Më herë zotit Haradina e kështë e bërë një gjithë t'il, atë botë një buje madhe u shkaktua nga komentet e zonës Rugova në Facebook, nga i pari dhe i dyti që ishin paka shumë ndryshe. Sot nuk ka patur komente, por gjithë... Jemi në prak të seancës konstituive të kuvendit, naturisht që unë besoj që vizita lidhet direkt me seancën e cila do tjetë ditë nejtë. Zoti Mustafa është kryetari partisë, është e drejtë e ti që ti takoj deputet e Lidhjes Demokratike të Kosovës, por ajo që dua të them është që deputet janë të lirë që të votojnë me vullnetin e tyre dhe kjo duhet të respektohet. Unë personalisht jam zgjedhur për mandatin e tretë si deputete në Kuvend të Republikës së Kosovës dhe dëshiroj që ti përfaqësoj qytetarët të mi pa u privuar ose pa kërkuar askush që ta ndryshoj vullnetin tim. Dhe pa ju dirigjuar dikush se si duhet të... Natyrisht. Por tek zonja Rugova është një situatë pak më ndryshe. I kemi dytë nominuarit, po e që është një nominuar për kryeministër nga taborri tjetër dhe kryetari Lidhjes Demokratike dhe kryeministrin dhe tyrë që i shkojnë në vizit. A mos është pak shumë presion për zonja Rugova kjo? Unë besoj që për këtë pyetje duhet t'i drejtohani personalisht zonjës Rugova, me që zoti Haradina është aktuar tashmë si mandatari koalicionit PAN dhe natyrisht gjithë kohës është takuar me deputet për të biseduar lidhur me konstituimin në ratë partë kuvendit, pasaj dhe votimin e qeverisë, por besoj shumë që data 3 është shumë afër do t'i qartësoj shumë dilemat cilat janë ngritur gjatë këtyre ditve dhe mendoj që do t'i hapë rrugë edhe krimit institucioneve të rjatë vendit. Dhe i besoni se e keni mbështetjen e zonës Rugova? Mirë, unë nuk do të flasë sot për zonjën Rugova, besoj që deputetet në ratë parë duhet t'i lënë... Sa për ta sqaruar këtë pjesë fillestare? Deputetet duhet besoj t'i lënë anashinatet personale, besoj që seanca e tre gushtit në ratë parë është seancë që i hapë rrugë krimit institucioneve të rjatë vendit, ne kemi marur mandat për i qytetarëve të vendit, pra ndaj se cili deputet që një farë forme votan për krimin e institucioneve dhe për të zhblokuar këtë hendek që po provohet që të krijohet, besoj që do të ketë një reflektim pozitiv të qytetarët e vendit. Mirë, unë e nisa debatin në hyrjen që e bëra, thash pyetja $1 milion që e numrat, ose si janë numrat, zonja Deliu, fillimisht ju me që ju duhet të zgjedhni kryetarin e kuvendit si koalicion që keni dalë të partë në zgjedhjet e fundit, e keni numrat e mjaftueshëm për kreun e kuvendit dhe më pastaj edhe për qeverinë, ose cili është plani juaj? Mirë, çështja e numrave është bërë tashmë çështje ditore, do të thotë gjatë gjithë kohës ne kemi diskutuar. Ne kemi diskutuar pothuajse në gjitha debatet, keni dëgjuar deklarimet e zyrtarëve të Partisë Demokratike të Kosovës, cilët pothuajse janë unik në qendrimet e tyre që ne i kemi votat për ta votuar zotin Veseli si kryetar të kuvendit të Republikës së Kosovës. Aq më tepër që zoti Veseli ka marrë mbështetjen unanime të Këshillit Drejtues, si organ më i lartë i Partisë Demokratike të Kosovës, dhe është votuar nga gjitha strukturat e partisë. Kjo mbështetje besoj shumë që do të reflektohet edhe në seancën e 3 gushtit. Deputetët do të votojnë për zotin Veseli dhe ne jemi të sigurt që kuvendi do të konstituohet dhe zoti Veseli do të vazhdoj mandatin e tij si kryetar i kuvendit. Për emrin e Kadri Veselit nuk ka kompromis. Nuk pra, është vetëm është Kadri Veseli. Plani si është me që ju jeni në plan të parë tani të njëjtën të zgjidhet kryetari i kuvendit dhe qeveria ose të njëjtën dhe të premten? Shkodë dy seanca të ndryshme. Këto janë procedura të brendshme të kuvendit, të cilat janë të përcaktuara qartë. Ne ditën e ajt do të shkojmë në kuvend si deputet të zgjedhur dhe do të votojmë në radhë parë për zotin Veseli si kryetar të kuvendit. Kryesia e vjetër e kuvendit ka thirrur këtë seancë dhe natyrisht do të zgjidhet edhe kryesia e re e kuvendit, e cila tutje do të aftojë një seancë të re për votimin e qeverisë. Nuk përjashtohet në njëtën ditë ose nuk përjashtohet, kjo mbetet çështje kompromisit të brendshëm se si do të merren vesh partitë politike brenda kuvendit, do të ndodhë të njëjtën ditë apo do të ketë një ditë ose një datë tjetër për votimin e qeverisë. Zonja Bajrami, pani thot se i ka votat e mjaftueshme për proceduar më tutje në krijimin e institucioneve. Si e shihni këtë? Tani me të vërtet, unë e sot e erdha në debat për hirë të respektit që kemi për mediumin e juj, për shkak se, tam të drejte, nëse pani ka numrat ose nuk i ka, data 3 është shumë afër dhe këtë
do e vërtetoj data 3. Pani dhe përfaqësues të panit kanë thënë që i kanë numrat që nga dita e parë e certifikimit të zgjedhjeve, por është shty seanca deri me datën 3 gusht. Ju e dini data 8 gusht është edhe, domethënë, afat ligjor i fundit. Mendojmë që ka pasur mjaft neglizhencë në thirrjen e seancës, edhe na konsiderojmë që kjo është bërë pikërisht për shkak të mungesës së numrat. Sot, domethënë, kur flitet, flitet për numra, prap flitet për emra të përveçëm, për, do më thonë, bëhet fjalë për dy vota dhe askush nuk është në gjendje në fakt që dalë dhe të thotë se kush janë personat e cilët do të votojnë. Normalisht që në qofë se ata do të votojnë, ajo do të merët vesh, nuk ka këtu asgjë sekrete. Ne definitivisht mendojmë që pani nuk do të mund të krijojë, as nuk do e mund të zgjedhë kryetarin e kuvendit, zotin Veseli, me datën 3 gusht, edhe as nuk do të ketë mundësi që të themeloj qeverin, rrjedhimisht na presim që presidenti i Republikës së Kosovës të veproj në bazë të kushtetutës dhe të mandatoj cilin do që i ofron 61 numra. Pra ju bë bëni gati në fakt që të zaurohet kjo kohë, të zaurohet mundësia? Pikërisht, në fakt na të gjitha indikacionet atje na qojnë, qoftë se janë numrat, është mirë që edhe personat të cilët do të votojnë me tre, dalin edhe sot ballhapur dhe tregojnë, sepse nuk besoj që kjo është një fenomen që mund të fshihet, askush nuk do të mund të fshihet prapa votës, votimi do të jetë i hapur. Unë konsideroj që votimi i fshet është praktikisht i pamundshëm, sepse për ta ndryshuar mënyrën e votimit duhet vendosë seanca. Edhe është edhe i dëmshëm në një situatë të tillë? Për të vendosur seanca duhen 2/3 e deputetëve që të votojnë për ta ndryshuar. Nuk e di sa është i dëmshëm, ne nuk kemi marrë, domethënë nuk e kemi diskutuar këtë, sepse është i pamundshëm praktikisht e thash. Mirë po, edhe në qoftë se do të vendosej diçka e tillë, për shembull, unë personalisht nuk do të rija në seancë ndërisa votohej krye parlamentarin, qofse do të bëhi fjalë për një votim të fshehtë. Unë du që votën time të jap në bazë të rregullores dhe vota ime të jetë publike, ta shohin gjithë se si kanë votuar. Se është kaq problematike krye parlamentari si emën me Çelida Demokratike e Kosovës e para, po e shoj kështu, e kam mbështetur zotin Veseli në koalicionin më herët që ta bëj krye parlamentar. Pse tani është problematike? Pikërisht për atë arsye, domethënë, pikërisht për shkak se ne kemi pas institucione, kanë qenë kemi një partneritet, është thyni marrveshje partneritetit. Kjo marrveshje është thyë, dhe më thonë, një anshëm në negociatat e fundit që i kemi pasur para seancës kur është votu më zbesimi i qeveris, përfaqësues të lartë të Lidhjes Demokratike të Kosovës i kanë bënë me qartë Partisë Demokratike të Kosovës që në qofë se votohet mosbesimi, mocioni mosbesimit, atëherë Partia Demokratike e Kosovës nuk mund të llogarisë në asnjë lloj mbështetje dhe partneriteti me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Ne jemi konsistent. Kjo politikë hakmarrje ose inatit? Nuk është kjo, kjo është humbje e besimit tek një partner politik i cili historikisht ka tregu që nuk i mbështet marrëveshjet. Pse do të duhej Lidhja Demokratike e Kosovës të mbështeste zotin Veseli, i cili pas një turi dëgjimor erdhë në përfundim që duhet të arzoj qeverin dhe të formoj një qeveri që do të jetë me hapa ma të shpejt, ku në fakt ashti kemi një ngecje dhe një blokat komplet institucionale. Pse do të duhej Lidhja Demokratike që prap të njëjtin person ta bëj kryetar të kuvendit edhe të shkonte me një. Domethënë nuk kemi asnjë arsye. Kjo nuk është, nuk janë këto inate personale, këto janë parime në politikë, kemi mësu nga pësimet, edhe këtë po e bëjmë, edhe do të jemi konsistent në këtë deri në fund. Asgjë këtu nuk ka inate. A janë arsyet mjaftueshme sipas juve, këto që Lidhja Demokratike e Kosovës i ka për zotin Veseli, po në mbi, në përgjithësi mbi panin. Për të kthyer në radhë parë tek ajo që zonja Bajrami e përmendi çështjen e thirrjes së seancës së kuvendit, mendoj që e gjithë seanca dhe gjithë procedura ka shkuar në përputhje me do të thotë aspektet ligjore janë respektuar, ka një afat, ka një kornizë dhe nuk ka asgjë të kundërshtshme, nuk ka pas varitje, sepse data 8 është datë do të thotë e përmbylljes së afateve të cilat janë të përcaktuara tashmë. Ne e kemi thirrur seancën. Unë po e them që pres që ka deputet të cilët nuk do të veprojnë mbi bazën e inateve,
sepse fatkeqësisht këto janë pikërisht këto inate cilat në shumicën e herave po e determinojnë edhe agjendën politike. Sa i përket parimeve ne kemi pasur edhe në të kaluar në raste, për shembull, unë përmendi edhe Vlanin ku vet Zoti Mustafa ka thyer parimet të një marrëveshje që ka pasur me partitë aso kohë dhe ka vendosur që të hynë në një partneritet të ri me Partinë Demokratike të Kosovës. Prandaj ne tashmë kemi një koalicion të ri, që është koalicion fitues, koalicion i përcaktuar edhe me vendimin e fundit të gjykatës kushtetuese, do të thotë ku koalicionit fituese ka dhe drejtën për të zgjedhur kryekuvendarin dhe ne në radhë parë do të zgjedhim kryekuvendarin sepse i kemi vota dhe tashmë kemi një figurë kredibile që është dëshmuar edhe brenda kuvendit gjatë udhëheqjes së tij për një mandat të tërë, po ashtu edhe ka mbështetjen unanime jo vetëm të Partisë Demokratike të Kosovës, por edhe të koalicionit PAN që janë edhe partnerë tjerë që janë bashkuar në një koalicion parlamentar. Por këto vota nuk ekzistojnë. Në fakt, nëse flasim për 6-nishin dhe deklarimin publik, Zonja Bajrami tha se nuk është problem, po tha se nuk do mund ta bënin një gjë të tillë. Po mirë, kët po e themi, nëse domethënë Zonja Deliv dhe gjatë këtij emisioni po ju bën thirrje deputetëve që ata të mos mbajnë inate, kjo tregon që nuk ka. Domethënë ende seanca është thirrë mbi bazën e shpresës që do të jenë disa deputet të cilët do e votojnë zotin Hyseni dhe do. Në fakt nuk ka deputet të tillë, nuk ka deputet në me sa e kemi pa ne. Unë do e quaja shumë të pandershme nëse kemi deputet të tillë në LA koalicionin tonë ose edhe në vetëvendosje të cilët sot nuk dalin publikisht dhe nuk tregojnë se do ta votojnë. Unë ju do e merrni të ndershme, po çse do të deklarohen publikisht do ndronin ta bëj? Do të ishte shumë jo, nuk do të ndronim absolutisht, po atë që po e them është që nuk ka të tillë, sepse po të ishin ata të cilët do e votonin, po të kishte deputet në taburin e LA-s edhe të vetëvendosjes, të cilët do të ishin pro qeverisë dhe pro krye parlamentarit, unë besoj që do duhej të dalin hapur, sepse para zgjithash ata do duhej të arsytojnë votën e tyre edhe para votuesve. Çfarë nëse ka Zonja Bajrami? Çfarë nëse ka për arsye se deputeti është i lirë të merr vendim? Jo, absolutisht nuk e ka thënë. Është mirë linçohen ata? Unë besoj që linçimi, ndëshkimet dhe gjithçka tjetër ndodh nga vet elektorati. Elektorati ka tregu në fakt në gjitha partitë politike që ka duhet shkuhet. Edhe ne duhet ta përcjellim elektoratin, duhet ta përcjellim vullnetin e elektoratit. Unë nuk dëshiroj që sot kthehemi domethënë tek ajo marrëveshja e Vlanit dhe të tjera sepse është komplet çështje tjetër dhe është situatë tjetër. Na atëherë kemi pasur një vendim të gjykatës kushtetuese që zotit domethënë zotit Mustafa, kryetarit Mustafa, i ka mohu të drejtën për të qenë kryetari parlamentit. Si që dinin Vlani kemi qenë partneri kryesor politik dhe ne nuk kemi mund thjesht të ju shërbim të tjerve, partnerve me të vegjel. Edhe kemi pasur 6 muaj një ngjarës të tillë politik. Mirë po, është votu mos besimi nga ana e Partisë Demokratike, duke e ditë që ata nuk do e gjejnë një partneritet tek Lidhja Demokratike e Kosovës. Domethënë kjo është ditë paraprakisht edhe ne thjesht. Pra ju bëjoni PDK-s kote keni për arsye se e keni prish marrëveshje dhe s'keni çfarë kërkoni me neve. Jo, nuk është pu aty, domethënë e tregova thjesht është humb besimi. Po. Nuk ka besim sepse historikisht PDK-ja ka tregu që nuk mund ta përfundoj një mandat qeverisës pa e prish një marrëveshje me këndo që e formon atë. Edhe unë po besoj që institucionet duhet të krijohen, të jenë stabile, duhet kemi një qeveri e cila do qeveris me vendin për 4 vite dhe të paktën një herë në historitë mos kemi zgjedhje të jashtëzakonshme. Në fakt, jo, nuk mund pajtuam me atë që tha Zonja Bajrami, sepse ne tashmë kemi përfunduar veç një partneritet me Lidhjen Demokratike të Kosovës, ka pasur përpjekje të Partisë Demokratike të Kosovës që të ketë një marrëveshje për datën e përcaktuar bashkarisht, të respektohet marrëveshja dhe të ketë një datë ku do të merremi vesh për zgjedhjet e reja, fatkeqësisht ne nuk kemi pas një përgjigje të qartë, prandaj kemi arritur një situatë të tillë ku kemi shkëputur partneritetin me Lidhjen Demokratike të Kosovës.
Kosovës dhe kemi një partner të ri të koalicionit dhe po e bëj të qartë atë që kemi thënë edhe në paraqitje të tjera që as Partia Demokratike e Kosovës nuk ka ofruar nuk ka bërë ftesë tek Lidhja Demokratike e Kosovës për një partneritet të ri tashmë, sepse kemi hyrë një koalicion parazgjedhor me PAN. Ju thoni se nuk keni nevojë për LDK? Për cilin nuk i keni numra dhe ju bani thirrjen deputetëve individualisht? E thash që ne nuk kemi kërkuar partneritet nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Kemi hyrë një koalicion parazgjedhor. Po kërkoni partneritet me deputet me emrat përveçëm. Po mirë, atëherë deputet ka ndodhë dhe në kaluarën që deputet kanë votu jashta qëndrimeve të partijës. Dhe jo që ka qenë vullneti i elektoratit, sepse fundja dhe vullneti i elektoratit tonë, kur kemi bërë koalicion me Lidhjen Demokratike, nuk është që ka qenë vullnet i elektoratit Partisë Demokratike të Kosovës, por ka qenë çështje e ndërtimit të institucioneve, formimit të institucioneve të rjatë vendit dhe zhbllokimit të asaj që ka ndodhur në vitin 2014. Ne po përpiqemi që, sepse ka tendenca, duhet thuhet që ka tendenca nga partit për të bllokuar qoftë duke u bërë presion deputetëve që të mos votojnë, qoftë duke tentuar që edhe të mos ketë një votim të mshëft por të dukën. Por votimi të jetë votim i hapur dhe të shihet se ju jeni për votim, ju jeni që ketë votim të mshëft. Rregulloria punës së kuvendit të përcakton çështjen e votimit dhe këtu ka të drejtë edhe zonja Bajrami atë që thotë që ne do të vendosim në seancë me procedurat se si do të futemi në votim. Dhe këto e përcaktojnë vetë deputet me votën e tyre. Por që po e ripërsëris që ajo që ne po përpiqemi të bëjmë është që të mos krijohet një situatë e vitit 2014 ku ne kemi bllokuar për 6 muaj institucionet dhe kemi prodhuar një ngërç të krijimit të institucioneve dhe për realisht A është edhe LDK-ja në një situatë të tillë përsëri, po e shohim këtu me pozicionin politik sipas juve, zonja Deliu që po tenton të krijojë një vlam të dytë ose me një a është edhe LDK-ja apo është vetvendosja? Kë e targetoni në një situatë të tillë? Kemi dëgju ditëve të fundit edhe zërat ndryshëm edhe mrenave të Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe vetëvendosjes. Do të ka pas deputet të cilët janë deklaruar hapur për një partneritet me Lëvizjen vetëvendosje, partinë vetëvendosje. Po ashtu edhe nga Partia Vetëvendosje ka pasur deputet dhe zyrtarë të kësaj partie të cilët kanë shfaqur vullnetin që të bashkëpunojnë me Lidhjen Demokratike të Kosovës. Tash, a bëhet fjalë për një bashkëpunim për të bllokuar PAN-in për t'i krijuar institucionet apo për një bashkëpunim që i lidh në aspektin programor? Mendoj që zonja Bajrami duhet na flas lidhur. Unë besoj që nuk ka po kjo është tepër e vërtetë dhe ka evidencat mjaftueshme për këtë që nuk ka partneritet për bllokim të institucioneve. Përgjithsinë kryesore për bllokadën besoj që ka pikërisht Partia Demokratike e Kosovës, e cila në një formë të vetmohimit votoi rrëzimin e qeverisë pjesës të cilës ishte vetë. Dhe më thamë, ne keshim institucione, ne sot jemi në një situatë më të keqe se që kemi qenë para zgjedhjeve dhe para votimit emocionit, të mos besimit. Dhe përgjësia e takon pikërisht Partisë Demokratike të Kosovës. Afrimi, diskutimet, negociatat që kërët e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe përfaqësues të koalicionit LEA po i zhvillojnë me përfaqësues të vetëvendosjes janë krejtë natyrshme për shkak se vendimi i gjykatës kushtetuese e thot në qoftë se mandatari i parë, domethënë koalicioni fitues, nuk do të mundet me kriju qeverinë, atëherë presidenti duhet ta mandatoj të dytin që i ka numrat. Dhe kjo është tepër e natyrshme. Domethënë, është natyrshme për arsye se ka pasur një rivalitet shumë të madhe me Lëvizë Vetëvendosje dhe zotit Mustafa në pozicionin e kryeministrit. Ka pasur përplasje shpesh edhe në kuvend, edhe në pjesë të tjera, edhe tek pjesa private e tij ka patur përplasje shumë tashmë. Unë besoj që tani të quhet natyrshme. Të gjitha përplasjet që ne i kemi pasur me Lëvizjen Vetëvendosje, tani negociatat ju e dini që jemi duke zhvilluar në nivel të harmonizimit të programeve, për shkak kemi cek disa herë ne jemi anëtarë të partive popullore evropiane dhe programi ynë nuk lejon në fakt që devijojmë dhe shkojmë ka ekstremi i majt shumë, dhe më thanë, negociatat janë duke u zhvillu në kontest të harmonizimit e programe. Për ndryshe, të gjitha përplasjet që ne kemi pasur, mund të kemi pasur me Lëvizjen Vetëvendosje, besoj që me votimin e mosbesimit nga ana e Partisë Demokratike, këta tash kanë zonë vendin e parë. Partia Demokratike ka tregu që është rivali kryesor politik ose kundërshtari kryesor politik i cili në fakt nuk mund t'ju bëj ballë sukseseve të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Kështu që vija jone kuqe, sepse nuk ka asnjë lloj logjike, nuk do të kishte
elektorat, nuk do të kishte votues LDK-s në Kosovë, i cili do e arsytonte votimin e Kadrive Selit për krye parlamentar dhe një partneritet tjetër të radhës me Partinë Demokratike. Ma gjeni ju vetëm një, dhe ne mund të bisedojmë ndryshe. Dhe më thamë, ne po përcjellim vullnetin e elektoratit tonë. Duket se LDK-ja ka betonizuar qendrimin karqi PDK-s. A do e bëj Lidhja Demokratike e Kosovës qeverina? Do të jetë mandatari nga Lidhja Demokratike apo ndër një parti tjetër? Kjo mbetet komplet në diskrecionin e partisë politike ose koalicionit i cili është në gjendje që të ofrojë dëshmi që i ka numrat tek presidenti. Atër, kjo po i bjen që Lidhja Demokratike e Kosovës do ta lezë zotin Mustafa jashtë çdo përgjegjësie qeverisë. Ne tashmë e kemi qarta deklaratat e partisë vetëvendosje që ata kanë vijat kuqe vetëm në raport me zotin Mustafa. Si i bjen kjo? Jo, është që kanë komunikim shpesh me zotin Kurti. Për ndryshe, nuk e di sa jeni në deklaru. Sa jeni informum, po ka pas takime pikërisht në mes të krerëve të vetëvendosjes dhe zotit Mustafa. Fillimisht deklarata e televizisë partisë vetëvendosje kanë qenë që ata nuk janë për një koalicion me zotin Mustafa, por me Lidhjen Demokratike po. Prandaj kjo po na rikthen prap tek ajo që ka ndodhur brenda Kuvendit të Republikës së Kosovës. Dhe jo të çështjet parimore dhe çështjet që janë çështje me interes nacional dhe që na preokupojnë ne si të zgjedhur të popullit. Nëse ju keni ardhur në pozicionin që të ftoni Lidhjen Demokratike të Kosovës, po mendoj ose deputetët emrat e përveçëm për ta votuar, qoftë zotin Veseli, qoftë qeverinë e Panit, ku janë parimet këto? Qeverinë të cilën ju erëzut vet. Ku janë parimet? Ku janë parimet? Ne nuk ju bëjmë ftesë asnjëherë deputetëve të Lidhjes Demokratike të Kosovës për ta votuar askënd, sepse është çështja e vullnetit të tyre se si ata të votojnë. Absolutisht, po e themi se nuk i keni numrat. Nuk i keni sa i përket numrave, edhe një të jeni të bindur që data 3 do ta përcaktoj qoftë dhe ne do të jemi patjetër në këtë studio të bisedojmë bashkëarisht dhe po i premtoj kushtrimit që do të jemi dyat, nëse edhe ju do të jeni për diskutuar lidhur me mbarvajtjen e seancës. Ne kemi numrat dhe zoti Veseli do zgjedhet kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës. Tash, cilët deputet sa do tentohet që gjatë këtyre ditve që deputetet me deklarime tila të tentohet që të friksohen një farë forme që ta tash përfaqin vullnetin e tyre me vot, kjo është çështje tjetër. Por mendoj që interesi nacional... E para, ne nuk kemi deputet në moshën 18 vjeqare. Unë e besoj që deputetet të zgjedhurit e popullit janë mjaftë rritur, janë mjaftë pjekur, dhe nuk mund të bien prej e presionit e askujt, qoftë nga presioni Panit ose presioni dikujt tjetër. Prap mendoj që është në përgjegjësinë e kryetarëve të partive që të mbajnë unik grupet e tyre, është në të mirën e partive politike, ne si grupe, jemi, dhe më thanë, si grupe politike mblidhemi rrëth misionit edhe qëllimeve që i kemi të njëjta, ajo është që farë në mbanë brenda një partije politike dhe këtu s'ka asgjë tjetër. Mirë po, nuk mund thuhet që deklarata ime do e fajsoj ose do e friksoj dikë, sepse nuk besoj në këtë. Nuk do të ketë asnjë deklaratë që mu do të më friksonte ose do të më ndërronte mendimin. Mendimi im është i ndarë. Zoti Veseli ka qenë iniciatori kryesor për zimin e kësaj qeverie pas turit të dëgjimit. Unë në fakt i kisha bërë thirrje atij që më dal me i dëgju qytetarët edhe një herë për me tregu për rezultatin që ka kriju, dhe me pas se çfarë po i thonë. Lidhja Demokratike e Kosovës ka qenë në qeveri, pikërisht me Partinë Demokratike, është rrëzu nga partia me votat e Partisë Demokratike. Nuk është parimore që me bë thirrje deputetëve se duhet me i themelu institucionet. Tre gusht dëshojmë se që do të ndodhë. Institucionet le t'i themelu. Pse jo Pani për të qeverisur Kosovën? Cilat janë të metat e këti koalicioni që ju nuk besoni shumë shkurtimisht që të marim edhe opinionin e zënë? Për shkak se brenda Panit është Partia Demokratike e Kosovës. Ne jemi të hapër, kemi thonë edhe me Aken, edhe me Nismën, në qoftë se ato do të dilnin nga koalicioni PAN. Dhe pse jo PDK-n, sepse janë shkeles të marveshjeve historikisht? Nuk kemi as një arsye, nuk mund të arsytojmë as para vetës, as para elektoratit. Më thonë, nuk ka arsye. Asë një arsye nuk është. Pse Pani po dhe pse jo LAA-ja dhe vetëvendosja? Ato që janë argumente dhe besoj që qytetarët dhe votuesit i kanë të qartë që në vitin 2010 Lidhja Demokratike e Kosovës ka ikë nga qeveria. Nuk është kjo që po ndodh për herë të parë. Vite tjera do të shkëput me koalicionet janë shkëput me marrëveshje. Njëjtë ka ndodhur në qeverinë e përkohshme. Po ashtu është njëjta edhe ikja nga bloku. Prandaj këtu nuk bëhet, duhet një bë e qartë qytetarëve që nuk bëhet fjalë për parime, as për afërsi programore. Or zoti Mustafa
Mustafa, ai i cili është ballafaqu më skeqë në Parlamentin e Republikës së Kosovës me gjithë atë rëmuj që ka ndodhur në Parlament, me kërcënimet më brutale, më të ashpra që janë bërë nga aktivistët. Dhe skenaristi kryesor ka qenë Zoti Veseli. Nuk mund të akuzoni Zoti Veseli. Zoti Veseli ka qenë njëri prej figurave që është mundu gjatë gjithë kohës ta mbajë seancën në mënyrën sa më të qetë mundshme. Ju e dini që ka pas tentativa dhe ka pas madje edhe deklarime që gjendja mund të eskaloj ashpër brenda kuvendit Republikës së Kosovës. Dhe është meritor Zoti Veseli që ne kemi arritur që përkundër gjitha asaj situatë të vështirë që jemi përballë, si kryetari një njëri tjetrin një situatë të ashpër, mas shumë sepse, të gjitha skenat e krimit. Sepse zonja Bajrami nuk mundemi të fol për parimet për dikë që e kërcënon vazhdimisht Zotin Mustafa për dosje, për dikë që gjatë gjithë mandatit opozitar ka bërë kërkesë që un do t'i deponoj dosjet e ty 70 e sa dosje të Zotit Mustafa në prokurori dhe tashmë mund flasim për një afërsi programore. Nuk ka këtu çështje parimore, çështje. Pani po pse jo LA-ja, pse jo vetëvendosje për çeverisur vendin. Kjo është rezultati i zgjedhjes. Flasim a ka plan program, a ka ide se çfarë bëhet me këtë Kosovë. Natyrisht ka ide. Pani në radhë parë sepse është koalicion fitues. Është koalicioni që ka dalë fitues në zgjedhjet e 11 qershorit dhe do të jetë koalicion i formimit të institucioneve të vendit. Programi që do të ofrojnë, për shkak mendoj që prej argumenteve kryesore janë që tashmë në koalicionin pa janë burra të dëshmuar, të cilët burra dhe gra të dëshmuara të cilët kanë marrë përgjegjësinë në kohrat më të vështira dhe të cilët kanë pjekurinë e tyre politike, por gjithsesi po e them, edhe guximin dhe kurajën për të marrë vendime. Guximin dhe kurajën për të marrë vendime, mendoj që janë dy prej dukurive dhe fenomeneve që neve do të na karakterizojnë më së tepër, më sepse kemi nevojë për lider të guximshëm dhe për vendime të guximshme me të cilat do t'i marrim qeverinë e ardhshme. Natyrisht që janë projekte të mëdha për zhvillimin ekonomik, janë projekte të mëdha të cilat janë bërë në platformën programore të koalicionit PAN, por që ne do t'i jetësojmë momentin që ta votojmë qeverinë. Dhe garancia është Zoti Haradinaj në krye të qeverisjes për gjitha këto? Ne kemi tashmë një koalicion, ne jemi marrë vesh, është përcaktuar mandatari dhe natyrisht do ta respektojmë. Garancia për gjitha këto që i thatë është Zoti Haradinaj në kryet e ekzekutivit. Do të jemi partner, do të thotë Partia Demokratike e Kosovës do të jetë partner bashkë me Zotin Haradinaj dhe partner të tjerë të koalicionit. Natyrisht ne do të jemi forca që do të punojmë bashkëkarisht me Zotin Haradinaj për të jetësuar projektet e përbashkëta të cilat na presin në qeverisjen e ardhshme. Projektet e mëdha, projektet të cilat për cilat për shembull Zoti Haradinaj ka qenë kundër. Si që është për shembull projekt demarkacioni. Dhe me thonë, një nga arsyet për cilën është përplas lidhja demokratike Kosovës me partinë demokratike të Kosovës, nuk do të thësha përplasje, po ngecja ka qenë edhe apostrofimi ka qenë pikërisht të qështja demarkacioni. Dhe Radina ka thënë se posa të vendosën kryet e qeverisë, do e hedhë poshtë demarkacioni. Tash është kriju, dhe me thonë, partia demokratike ka qenë shumë për, ka thonë disa herë publikisht që i kanë numrat, edhe pse në fakt nuk i kanë pas numrat për votimin e demarkacionit, ta shkojnë e kanë në kryet e koalicionit një personalitet të mandatuar si kryeministër, i cili është kundër kësaj, dhe më thonë për cilin program po flasim. Qoftë se flasim për programet me cilat kemi qenë në zgjedhje, ju keni pa, edhe ne kemi qenë dëshmitar, ka pas mos marrveshje gjithë fushatës, dhe më thonë, unë studiot e juja ka marrë disa herë dhe Pani nuk ka dërgu asë një përfaqësues për shkak se nuk kanë pasur mundësi të merren vesh se kush ta përfaqësoj Panin. Shpeshherë kemi pasur tri partitë politike. Nuk besoni se i kanë ende të harmonizuar qendrimet. Ne kemi pasur, unë kam qenë vetë, jam përballë me gjatë fushatës në zgjedhje me përfaqësues të Panit, të cilët kanë thonë që ky është programi i nismës për bujqësi. Ta kanë programe të veçanta dhe nuk i kanë të harmonizuar. Do të thonë këtu nuk mund të flitet. Nëse flasim për, do të thonë, për atributet e burrave dhe grave të Panit, unë besoj që lista prej 120 deputetësh është publike, gjithë se cili e din kualitetin e gjithë kujt edhe tashme edhe qytetarët e din se ku gjindën ata. Tune se keni listën shumë të mirë se Panit. Ne mendojmë që kemi një listë shumë të mirë, me gjithat ne jemi shumë komod. Qenë kanë kontribut dhënës, qenë kanë me të fortit, qenë kanë fitus, urdhëna me tre datën, tre formon e parlamentin, formon e qeverin. Këtë po e presim edhe ne edhe... Po e presim jo vetëm ne, po e presim edhe qytetarët e vendit dhe... Pikërështë, qytetarët presim që ju ta themeloni. Ne du ta themelojmë.
Qytetari ka vendosur duke mos fajsu dhe duke mos hedh përgjegjësinë atë do të hedhin përgjegjësinë sepse kemi marrë mandat prej qytetarit. Ai ka vendosur koalicionin pan të jetë koalicion fitues dhe ka përcaktuar se cila është lista më e mirë për qytetarin e Republikës së Kosovës. Kjo është lista që është votuar më shumë nga qytetarët, ka marrë përshtatje më shumë ke parti politike ka pas aty. Jo, ka marrë bështetje koalicionin më i madh. Edhe ju keni pas koalicione, nuk është që ne kemi pas, ju keni pas koalicione. Është që ndrysh keni janë komplet në atë tjetër. Jeni pikë që të Zoti Veseli është detyruar që në orën 12 ta dorëzoj edhe postin e kryeministrit. Veseli, por që ne kemi pasur një marrëveshje me koalicion, me partnerët e koalicionit. Në orën 12 kemi pas natyrisht harmonizim të qendrimeve dhe projekteve tona të pabashkëta. Absolutisht, koalicioni është lidh 5 minuta para 12-ve, nuk mund të flasim këtu. Unë besoj që s'kemi pse të ngutemi sepse kemi edhe 3 ditë deri në pikërisht këtë po e them edhe unë definitivisht që do të jetë seans që do t'i hap. Zëra Bajrami shumë komode se nuk do mund të krijoni institucionet. Mirë, unë po them që ne edhe nëse do të krijohen unë prap jam komode. Atë çfarë po e them është që nuk ka deputet të LA-s të cilët do ta votojnë, edhe nuk e di se ku do të gjenden, domethënë këta numra. Pikërisht në 59. Edhe në qoftë në anën tjetër, edhe në qoftë se do të arrinim të bënim një qeveri me 61 numra, atëherë do të flasim se cila është ajo qeveri. Në qoftë se ne kemi pasur mbi 80 deputet, edhe nuk kemi arritur që disa çështje që janë të rëndësishme për vendin të ecin përpara. Unë nuk e di që një qeveri me 61 numra si do të jetë agjendat e mëdha të vendit. Thu është parë që edhe me 87 do të shkojë një mandat. Ne ulemi dhe do të bisedojmë. A do të jetë lista serbe determinanta kryesore politike në qeverinë e Kosovës? A do të shantazhohet pani për secilin votim që kërkon shumicën në kuvend? E çështjet tjera këtu janë për të biseduar, mirë po. Deri në këtë moment ne thellësisht besojmë që pani nuk i ka as edhe 61 numra. Edhe unë prap po e them, qoftë do të kishte deputet. Një gjë shumë të rëndësishme, zonja Bajrami tha, ai do jetë qeveri e dirigjuar nga lista serbe, nga Beogradi. Jo, vetëm të them tek në radhë parë tek përgjigjja e saj që tha zonja Bajrami, do të nëse bëhet fjalë për te i kalim të egove personale, zoti Veseli pikërisht është ai që mendoj që ka dhënë mesazhin më të qartë që ai nuk është lider që lidhet vetëm për titullin të kryeministrit. Do thotë ka treguar që i ka kalu egot e tij personale për t'i hapur rrugë proceseve. Tjetra, ne në mandatin e kaluar kemi pasur një përbërje parlamentare, një shumicë parlamentare që i ka pasur 87 vota dhe përkundër në çështë nuk bëhet fjalë zonja Adeli, në çështë nuk bëhet fjalë për ego personale, për derisa ti fakti blen apo ja, vetëm ta dëgjojmë deri në fund zonën e Adeli, po të dëgjojmë. Nëse me 87 numra nuk kemi arritur që ti kalojmë vendimet e rëndësishme dhe nuk kemi arritur madje të krijojmë konsensus për çështje madhore dhe me interes nacional për vendin, atëherë ky nuk është mesazhi më i qartë që kjo qeveri e ardhshme e cila do të ketë numra më pak, do të jetë më pak produktive. Fundja numrat nuk është që kanë determinuar fuqin brenda parlamentit dhe brenda qeverisë. Shpjegoj numrat, do të dirigjohet nga lista serbe? Jo, nuk do të dirigjohet. Çfarë, se cili do jetë rolin bazuar në pak numra nëse po quajmë kështu mbi 61 potencialisht. Ju e dini që çështja e komunitetit serb është e rregulluar me kushtet ulta. Ne edhe në qeverisën e kaluar ne kemi pasur partner, ajo që duhet thuhet është që nëse ne jemi aq të përqar, sepse kam thënë dikun tjetër dhe partitë shqiptare në vend janë të përqar dhe nuk kanë komunikim, qoftë edhe ne, nëse ne vazhdojmë të jemi pozitë dhe opozite, nuk kemi ndërtim të një konsensusi për çështje madhore, natyrisht që edhe roli i listës srpska do të jetë më i madh, por nëse ne arrim që të jemi më funksional dhe më kooperues, sidomos në çështjet të cilat janë çështje jetike për të ardhmen e vendit, atëherë un jam e bindur që do të funksionojmë shumë mirë dhe roli i listës srpska do të jetë minimal në këtë qeveri. E para është, sa i përket egove të zotit Veseli, ka që disa ditë që është trumpetu emri i zotit Veseli për kryetar të kuvendit, të gjithë deputetet e LA-s janë kundër zotit Veseli si krye parlamentar dhe gjithashtu kam dëgju dhe deklaratat e vetëvendosis të cilët thonë që janë kundër. Atëherë në qofë se nuk ka ego personale dhe zotit Veseli nuk është i lidhun për pozita, kish me qenë mirë që pani me datën 3 me e siel një krye parlamentar tjetër, një figur konsensuale, ku LA-ja edhe vetëvendosja kanë thënë që do ta konsiderojnë, në qofë se nuk flitet, do me thonë. Kjo e para, në qofë se nuk po bëhet fjalë. Për koalicionin e orës 24, ne e dim për çka është bën, ai koalicion është bën pasi që ne kemi lidh koalicion me AKR-n, është bën nga frika edhe
është vetëm frika që e ka bërë zotin Veseli me adorzu zotit Haradinaj pozitën e kryeministrit. Tjetra, se roli i listës sërbe, dhe më thanë, ju nuk mundeni me, me shpresu thjesht që lista sërbe do të ketë një sjellje racionale në kuvend. Në anën tjetra, çfarë ne po e themi, nuk bëhet fjalë këtu për përçarje, bëhet fjalë për kokëforci. Në qoftë se ju nuk i keni numrat, për ta formuar një qeveri e cila do të mund të merë vendime pro popullsisë shumicë shqiptare në Kosovë, që është mbi 95%, atëherë është mirë që t'i lëshohet radha tjetrit dhe thjesht shkoni në opozitë. Dhe më thonë, kjo është, mos pritni që në çështjet më të rëndësishme, prapë të merrni mbështetjen e rivalëve tuaj politik. Thjesht, ju si koalicion nuk keni votat për të çu agendat nda për para. Po, faleminderit shumë. Mbi kauzën e cila vjen në luçë në linjë. Fjala për juve edhe mbi lut debatet. Lutem, formohet një qeveri stabile që nuk varet prej listës së Zonë Deliu, lutem për ta përmbyllur procesin se e kaluam kohën. Ai që ka përcaktuar kush do të jetë fitues dhe cili është lideri që duhet të zgjedhet edhe krye parlamentar. Partia Demokratike e Kosovës e ka votuar unanimisht në Këshillin Drejtues, tieni të bindur që zoti Veseli ka votat. I ka votat dhe kjo do të shihet me datën 3. Prandaj un po them vetëm pak durim sepse ne me datën 3 qofse zoti Veseli ka votat me datën 3, unë si deputete e zgjedhur do e respektoj si krye parlamentar. Po do jemi përsëri në studio këtu dhe do flasim se kush e pati mirë, kush se pati mirë. Dhe Delizën e Bajrami, faleminderit shumë që ishit sot në Info Magazin. Faleminderit dhe ju e miq që qëndruat me neve. Mirëmbesh.